Organizata e Kombeve të Bashkuara ka publikuar së fundmi një raport për nivelin e lumturisë ku e rendis Shqipërinë të 107-ën nga 156 vende të botës. Ndërkohë Kosova është e 46-ta e renditur. Por ndërkohë që në Shqipëri politika është në një krizë të thellë. Numri i vrasjeve, dhuna ndaj gruas është në nivele shqetësuese. A janë të lumtur shqiptarët e Shqipërisë në vitin 2019? Ky është raport, mos e gjose çfarë thotë OKB, OKB ti mendon se perëndia dhe ne OKB, dhe ne kemi kaq horizont sa OKB-ja. No problem, let's go. Çdo njeri e ndjen vendin e tij të lumtur në vendin e tij. Po edhe tjetri. Të lumtur jo, po jemi të kënaqur nga jetë. Marrim pensionin, po shqetësimi është për moshën e re, për juve, po. Se sot moshën e re është edhe pa punë, nesër është pa pension. A i ke prindët ti më i qupo? Po, pse? Unë nuk i kam. Tani është një listë gjatë që nuk kemi, po është vendi jonë, kështu që do të punojmë ne që ta bëjmë të lumtur. Ej, lot shpejt, lot. Tu për shembull gjithçka varet nga leku edhe miku, edhe nuk mund domethënë edhe sikur të kemi shkollën e gjitha që të gjeshi vend punë të mirë, nuk ja del dot domethënë. Jam punë aktualisht? Jo, jam shkollë. Jam shkollë. Ku do doje për shembull të ishe domethënë? A thuaj mua. Se nuk ja them njeriu. Gjermani ose Angli. Pse atje? Nuk e di ka jetes më të mirë, ndoshta diçka e tillë. Ti? Nuk e di, edhe unë preferoj t'i ke a shtetit, nuk dua t'i jetoj këto. Do më rrët e madhe, po vetëm për familjarët tonë dhe për shëqërinë e ngusht. Kaq, për tjerët jo. Edhe ti du ikësh jashtë në? E, po kjo është kulmi, kjo është t'ja fuksësh vetës. Në asë t'ile për dure t'ika. Merë mi shumë e t'ja shumë kotë. Kaq. A shi e një bërë i vetërit, nuk t'a varë një fare. Më pëlqen, është mirë. Sa do që nuk është dhe bindet e tjera, prapë nuk është ajë shkesh. Zëmë dhe tjera si për shembull? Si për shembull Franca. Nuk rjetë me këtu muqo, nuk rjetë. E shikon, është i menë që muqua, di që benaj. Që të kënjërzit. Se që kanë shqiptarët? Shqiptarët nuk kënë të kuptu e shumë. Në momenti që marën shembull, i një vajzë, do ka lësh, i ke gjithë djenë që të shohin, dërsa në Francën dhe vendet tjera, nuk është kështu. Në jemi të lumtur sepse Shqipëria jo. Dhe veç nuk ka vende pune ose kështu, kjo varfëria mbi zotëron këtu në Shqipëri. Po mirë, se juve jeni të rinj dhe nuk është se ju duhet shumë puna tani derisa ju mban mami dhe babi akoma. Normal. Nga kafet? Mirë. Pak shtrenjt. Janë të shtrenjta. Po, shtrenjt. Po, që janë 1500. Po, që janë lek dy, një fyt. S'bon, s'ka lezën. Nikola, 1500, shumë çmimi, shumë po i rritur. Po i miljarë, s'kop të bëjt dhe kafe. Pike e zezë, pike e zezë. Katër burra për të pini kafe. S'ka fajt ta jo. E di u kush i ka fajt. Juve jeni e lumë të në Shqipëri? Ku e ke Shqipërin? Këtu ku jemi ne, unë e ti. No, këtu është Itali. Shqipërin e kemë bas këtesës kamësës. As Shqipëri jo, arbëri. Qërë do me të në kemë? Arbëri ka qënë bas këtesës kamësës. Tu ka qënë Itali. Po si është tani? Qorbeli. Po si jam i lumtur edhe. Gjithë rinia po ikin këtu nga ky vend. Po arsim shkollim të mirë, punë, thet thash. Si gjithë rinia. Po si na lumtur mi pse çka qet? Shumë të lumtur Irina. Tu, absolutisht. Ska punë. Varfëria është e madhe. Edhe nuk kemi qa bëjmë, ne jemi drejt greminës. Që në dhere në që u bëfsh, në më shu bëfsh? Paraja së shazje për njeri unë, një so bilet. Unë jam shumë i dobet në ekonomi, kjo më shkonë sot. Por jo të me eqës lumëturin, se lumëturin nuk ma eqë asë një. Tjelin dhe dirtën oksigeni nuk ma eqë do të njeri. Nuk ma eqë politika. Një lojështë, si të hasit të mosa, unë e ka vendosur bam bam dy erë vetës edhe... Nuk ka nevoj për dy erë, edhe njërë, po jam mate. Vetës mirë, e shë vetën ka fotë.